Gjergj Fishta dhe shkrimtari serb. Poeti kombëtar Gjergj Fishta shkoi në një konferencë shkrimtarësh në Rom. Në konferencën merrte pjesë edhe një shkrimtar serb, i cili në një libër të tij kishte shkruar se shqiptarët janë me bisht. Kur të gjithë ulën për të filluar konferencën, Fishta ndjenjë në këmbë. Zotëri, a nuk keni karrig? E pyeti drejtuesi i seancës. Karrigën e kam, por nuk ka vrim ku të fus bishtin, u përgjigj Fishta. Cilin bisht? E pyeti i çuditur drejtuesi i seancës. Bishtin që kemi ne shqiptarët për të cilin ka shkruajtur ky shkrimtari serb, tha Gjergji duke shenjuar serbin. Ju lutem zotëri, mos bëni shaka, foli përsëri drejtuesi. Nuk po bëja spak shaka, u përgjigj Fishta. Sepse sërbi o do të gjej bishtin shqiptarëve për të cilin ka shkruajtur, o të dalë për jashta i turpëruar. Shkrimtari sërb nuk e zgjati, por kokullur dhe imbuluar me turp, doli nga sala.